Emocionohet Luizi, shqiptarët e Londres se supërzojnë me dhuratën speciale. Luiz Ejllit ka ndarë një video në profilin e tij në Instagram ku tregon një dhuratë speciale që kanë bërë fansët e tij nga Anglia. Shqipojnë dy krenarë që mban Luizin dhe Kiarën në ditën e tyre të dasmës. Kjo dhuratë e ka emocionuar mjaft këngëtarin, por në humorin e tij ai nuk ka ndalur pa thënë edhe se nuk di ta përdori mirë telekomandën e cila bën pulkin e cila bën lëvizje në drejtave rreth e qartë kësaj dhurate e cila është shqiponja.